Mirë po sa ka interesim të njerëzve, çfarë sëmundje shëron ky ujë? Është ujë të shërueshëm, i shëron unazat, i shëron qafen, sytë, lkurën, puçrat, krejt qaj janë pej komve që i thejnë kom, dur. 3 euro është dita. 3 euro dita. 3 euro është me hy, një hyje, me hy, 3 euro. Të uji është i nxehtë. Uj o i nxehtë. E provoj pak unë. Serbe. I vakt. I vakt i nxehtë, o tamam është normal për njeri. Ma shumë ti ka të huaj, ma shumë ti ka gjerman, këta kur po vinë pushime, s'mund u jap xhevap. Përshëndetje miqtë e mi të mediumit shqiptar që krejt nga ona Deja. Sot kom ardhur në fshatin Sallabaj të komunës së Podujevës, siç po shihni edhe vetë mbrapa meje është banja Ana, e në të cilën gjendet uji shërues. Mirë po sa ka interesim të njerëzve, çfarë sëmundje shëron ky ujë, çka qysh e tek, na ndiqni. Bacja jeta e lullë që Jo, jo, që në mirë. Puna e morë, apo lodhe? Jo, jo, ka pak. Me shtet, rahat, Mirë, krejt. Rahat. Ja, sot e kish bojën kur s'ki mu smute, Jo, jo, s'mo smunë që këto relaksin që të keqojnë, po relaksohem, edhe po na shkon koha, mirë, dhe i mbrambje, dhe në... Se sa kohë e ke, e ke hapë këtë bajë? E kom bajë që 2 vjetë. Që 2 vite është baja? Po, që 2 vjetë, që e kom me tu. E kom hujdis të re, se e kom pak e vjetër, e kom mre që kom bo të re krejt. E ke bo si gjermanta? Me plan Gjermanisë. Me plan Gjermanisë. Po, shkomi o këll o këll, janë masazhat, është ujtë vjen drejt për drejti 100 metra, është ujtë e shërueshëm, i shëron unazat, i shëron qafen, sytë, lkurën, puçrat, shumë është e dobishme. Për që sëmundje është po, edhe reumën. Edhe reumën, po. Ti vetë, a lash? Po, për ditë. Për që ata i edhe ishtë nusha? Po, për ditë, për ditë lana. E sa ka interesim njerëzve, a vinë? Shumë, shumë ka, vjetë ka pas shumë, si vjetë që tash vetë se e kena hapë, edhe si vjetë do të kenë shumë. A vinë edhe të ria veç që të moshë Jo, është jo, jo. pjaq? Edhe të ri vinë shumë të ri. A ja shojnë hajrin ko? Au, krejt qaj janë pej komve që i thejnë kom, dur. Edhe kom me thy ngjitën këtë thonë. Ngjitën, të sherim se ujtë e vakt i shërueshme e ka. Tu ke pjesa e femrave, a ne e meshkujve, apo? është e femrave, qështu është e mashkujve ma thonë, ujtë del 100 metra pej bunarit që i kena shpu pej toke, ujtë del vakt, surpull ko shumë, që kur par dergje, kur kujna s'mundet me ju kap, hiq kur par smuje, se është original ujë. A ka boja tjera të Po. cilat nuk i kanë kushtet edhe mundet edhe mu smu njeri në ato boja? Mundet mu smu, a na që kjo jona s'ka shans. Se është pastërsia në nivel, edhe ujtë e ndrojmë çdo dytën natë, tretën, e ndrojmë ujtë e rrugë. Kur të njeri mu pastru këtu, Po. a ju tregon kur dalin, Po. qysh me vepru jashtë, për Po, mos po. me u smu. Po, po, Cila mos janë me ato? Që ato e kena maru për jashtë, shumë odën e madhe, Po. që si del pej këtu ujt, aty ungjet, premaj s'ka, kur gjë s'ka, ftofje s'ka, e pin një kafe, e pin një sot, edhe qetësohet, edhe i lviz. Se tash me prit aj në kerr, aty me prit në kerr, pe nzo shok që nja shokun, Po. Dielli e myt, Dielli ja e- ftohti, po. ja shiu, edhe s'ka efekt. E sa Duke pas efekt pak kur Po. del pej boje, kur del Me nejt gati në shpu, pak, pe po. shtëpie, me nejt gati duhet mu vesh pak se ftohtë. E sa ja keni po hajrin jo? Shumë, shumë. Sa është marrë çmimi, a shkon me mujore, a Jo, jo. ndjekje e paguna qysh? Shkon me mujore, shkon me javë, shkon me ditë. Sa Gjermanisë? Po, shkon me o këll o këll, janë masazhat, është ujtë vjen drejt për drejti 100 metra, është ujtë e shërueshëm, i shëron unazat, i shëron qafen, sytë, lkurën, puçrat, shumë është e dobishme. Për që sëmundje është po, edhe për që reumën. Edhe reumën, po. Ti vetë, a lash? Po, për ditë. Për Për që ditë. ata i edhe ishtë nusha? Po, për ditë, për ditë lana. E sa ka interesim njerëzve, a vinë? Shumë, shumë ka, vjetë ka pas shumë, si vjetë që tash vetë se e kena hapë, edhe si vjetë do të kenë shumë. A vinë edhe të ria veç që të moshë Jo, është jo, jo. pjaq? Edhe të ri vinë shumë të ri. A ja shojnë hajrin ko? Au, krejt qaj janë pej komve që i thejnë kom, dur. Edhe kom me thy ngjitën këtë thonë. Ngjitën, të sherim se ujtë e vakt i shërueshme e ka. Tu ke pjesa e femrave, a ne e meshkujve, apo? është e femrave, qështu është e mashkujve ma thonë, ujtë del 100 metra pej bunarit që i kena shpu pej toke, ujtë del vakt, surpull ko shumë, që kurrfarë dergje kurkujna s'mundet me ju kap hiç kurrfarë smuje, se është origjinal uj. A ka, a ka baja tjera të cilat nuk i kanë kushtet edhe mundet edhe mu smu njeri në ato baja? Mundet mu smu, a na që kjo jona s'ka shans. Se është pastërsia në nivel, edhe ujt e ndrrojmë çdo dytën natë, tretën e ndrrojmë ujt e Kur të njeri mu pastru këtu, a ju tregon kur dalin, qysh me vepru jashtë, për mos me u smu. Cilat janë ato? Që ato e kena maru për jashtë, shumë odën e madhe, që si del prej këtuit, aty ungjet, premaj s'ka, kurgjë s'ka, ftofje s'ka, e pin një kafe, e pin një sok, edhe qetësohet, edhe ik, lviz. Se tash me prit ai në kerr, aty me prit në kerr, Pe pe nxo shok qen ja shokun. Po. Dielli e myt. Dielli. Ja ftohti, ja shiu, edhe s'ka efekt. E so e. Me pas efekt pak kur del pej baje, kur del Me nejt gati pak, po. Pej shpije me nejt gati duhet mu vesh pak se ftohet. E sa ja keni pa hajrin ju? Shumë, shumë. Sa është marrë çmimi, a shkon me mujore, a në ditë e pagun a qysh? Shkon me mujore, shkon me javë, shkon me ditë. 3 euro është dita. 3 euro dita. 3 euro është me hy, një hyrje, me hy, 3 euro. Mundet me pagu për një javë, mundet me pagu për një muaj, sa do ne paguan, s'ka problem hiç. Këtu uji është i nxehtë. Uji është i nxehtë. E provoj pak unë. Serbe. I voktë. I voktë i nxehtë, tamam është normal për njeri. Qyr atje, del ujë, 100 metra vjen ujë të nxehtë. As është i pastër si loti. I pastër si, do me thonë, ti jep garancion që shërohet 100%. Shërohet 100%, këtu ka shërim që janë konë vjet. Që veç po presin, si vjet apet na kanë lajmëru kur po çelet, kur po çelet, kur po çelet. Ma shumti ka të huaj, ma shumti ka gjerman, ta kur po vinë pushime, s'mund u jap xhevap. Me një, këta të hujt interesimi ma i madh, a? Edhe interesimi shumë i madh i tyne, edhe çmimi është shumë normal i volitshëm, po. I volitshëm se 3 euro, 3 euro ku gjon ti kodën tu shpia 3 euro s'ta qet me Po edhe përderisa shërohesh ja vlen, 3 euro po. Shërohesh ja vlen edhe ujt e mirë se ujt djeg trupi, djegën sytë te i sos ato puçra. A mendon me zgjeru vendin? Po, po, po. Ke mendu dhe me zgjeru? Kemi me, mendojmë me zgjerue me bo me flajt, se po lypin njerëzit me flajt, se po vinë pej po. Prizreni, pej Peje, pej Gjakove, rrugë të largta, po thojnë a ka dikun me flajt me pushu po. Oj, pa se aja hajrin ja paske pa e marrë të shko. Ja, ja, faleminderit, shumë veç mirë është, mirë është. Faleminderoj shumë që gjete kohë me nda me neve, me na kallëzu për bajën tonë. Nera që keni pas kohë me ardhë, me na vizitue, e jani kur don, ja pe. Knaqësi dhe për neve. Une, se di a vija jo, veç gjyshin, gjyshin kom i pru. Beri të një, veç beri një aty të të këqyrin që shumë, të na i kallëzojnë. Knaqësi që bisedu. Faleminderit shumë, faleminderit.